ti vjendin e ha, prënari. Uda shko nuk kohë më kohë, gjallëja që e marau, tara. Ate ka bonar, ka asuj, e në përuj. Dhe ti qëja gjithë, zhirën ti majhëta. Në jemi me talë, jemi me shpëriti, jemi me shpëriti, jemi me shpëriti. Për kamionat e tjupër dhe shkete në rrau, gjallë në lartë e jonë. Kina për një shumë të madhe, kina bo në kja zise nuk o të umarë masa. E që të kina bo prapë një në kja si idhe me këtë qështë një tjupër. Kamionat e tjupër dhe për të hitë sa ma të rejtë. Ina në ka unë komunin, ina në ka të inspektorin, a për kësaj që onë. E era vajnë shumë, atë që rrajë se i kina këtë hapsirën 10.000-15.000 të lartë pishkajve të anë. Kjo nuk në normalet, albejnë këtë. Qëka është vëndë banin nga? Zhovë në atë dhe në shumë. Po e në siguri se të i ka fëmbi ka njërës që i banoj. Këtë së më njërë të përshurë. A i një algun dhe një institucion? Po, këtë në komunë të inspektoriati. Qëta i pisedam për këto të paraqesën prapë në sëmëdurë. Rastin policejën e të rionë ministrija mjetisë. Okej, qëfar i thënë nga kompanija? Jo, thënë, nuk i në ndorë, ne ka ndorë komunë. Se të komunë të dovës, të apojme në gjenë njërë një Nësë nuk marën masë të azo modë. Për ankohet, në thonë, konkretit lagja ju? Po, ankohet për papastërti, për e tkeqe, pa siguri, kamionat bëjnë me gjubre. Ka, heri i shkargojnë gjubre, heri bëjnë këto, rajnë gjithë natën, gjithë ditën, gjubre bëjnë ere keqe, kitë më halët. Fmi i tonë nuk mundalën të lujnë, nuk mundalën sigurët në më halë, për shemëll se janë gjubret, janë kamionat, në stop lëvizin dhe vati tje. I kompanist hiqen mundësish me kamiona sa më shpet. Po, lokacionit, lokacionohen dikun tjetër, edhe qatë e du. Vetëm për gjubret për kamionat që i mbojnë kut, lokacionohen dhe tiqen për këtu, qatë e du. Ato, pastrujnë anëzhi, këndi në elmojnë neve, qërë pastrimi është kjo, qërë pastrimi është kjo? Ekologi ku se mbalë, qërë është kjo ekologi? E në një ndihë në ko kjo, e në një ndihë, në këtë dija bodë në të një kjo punë, se muhalë të ej, muhalë. Kjo mbarja madhe për të njësë ku shqishe. Ate ka ndohës kamjani kërë ka dalë e jashtë, e në i ka sejëllë kamjani. E në këmë fkaca qefin, dherë këmë ka në gjene. Mom sot e të vijen barikada këtau ne, e në udhën do të angushtoj e këtau, ku të këtau tërë qere ka përcin, a i të erën të apresat ka përcin, a i më qerin dalë unë mrapa. Ha, që këto në fjarën mi ka thonë. E ne mom sot, tali i murin, që tali i shket murin, unë se në litë, sopa sopa murin une. Në jere, ma bën i shpajen kërë okupati, në halë e lejta, 7.000 e lejta, shpajen e lejta, une, me për pionit. Që këto u bën, a gjimë të smetë pioni u bën këta une. Ku ka dom tjetër? Ne kanë sajtë poshtë timat që duhesh, e na gjë poshtë, ne të unë vëjnë kamionat të djera vëjnë. Po sot kemi qenë të komunit e Tovës, përshka këta ankesës që e bëmë ne të kompanija, Zobër Maher, që na tha që nuk janë ato kompetent për këtë punën e lokacionit të kamionave në fshatin Parqisht. Dhe na normalisht erdhëm në komunën e Tetovës ta dërgojmë edhe këtu një ankesë për problemet që i kemi me kamionat që janë në lagjen tonë. Të komunën e thamë që ne kërkojmë që kamionatëve të vëzhgojnë një lokacion të ri, për ndryshin edhe vazhdojmë me ankesat tona në institucionet tjera dhe protestat normalisht. Para disa orësh arriti kërkesa e banorëve të lagjes Palqisht në arhivën e Tetovës. Sigurisht prej këtu do duhet të dërgohet drejt tek inspektorati komunal. Inspektorati komunal do dalë në teren
për të shqirtuar situatën, dhe me thanë të shohë e se si është gjendja, në qoftë se vërtet, dhe me thanë kamionat e Saubermaherit janë penges për, qytet, për banorët e fshatit, si që kishin potencuar se edhe ka aromë të keqe për shkak të kamionave, dhe sigurisht në qoftë se këto janë problematika, do të bëhet edhe dislokimi i kamionave nga vendi.